dy fisht, që takimi i veçant që më keni rezervuar, është takimi me Rinin, e Dumres me Rinin e Belqit. Ju keni një fat të rralë, jetoni në një nga zonat më prallore për nga bukuria natyrore që ka Shqipëria. Po unë e di se si gjithë të rinë tjerë, edhe ju jeni të mërzitur, jeni të dëshpëruar, jeni plot me shqetësime dhe me pasiguri për të nesërmen. Ne kam ardhur sot këtu për të bashkëbiseduar me ju, për të ndalur të programi me më për Rinin dhe për të zotuar para jush dhe gjithë të rinjve, të Dumres, të Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë. Se bekimi që na ka dhënë Zoti me këtë vend të mrekullueshëm, do të kthehet një bekim për gjithë secilin prej jush pas 25 prillit, kur të kemi dhe kur të keni një qeveri që Rinin e konsideron pasurinë më të madhe të këtij vendi. Ndaj mezi pres të dëgjoj nga ju pritshmëritë që keni, sigurisht edhe sfidat me cilat përballeni, dhe jam këtu bashkë me Zotin Bardhi, bashkë me Zotin Sula, bashkë me ekipin ton, për t'ju garantuar që pas ndryshimit të 25 prillit, të cilit kudo në për Shqipëri po i prinë rinia, vendi, ekonomia dhe gjithçka që ka të bëjë me jetën tuaj të përditshme do të ndryshojnë rrënjësisht. Dhe për t'ju thënë se për mua misioni kryesor është hap rrugën për rinin shqiptare që të marrë në dorë fatet e këtij vendi, në ekonomi, në politikë dhe në çdo fushë tjetër tjetër. Kështu që edhe një herë falënderit nga zemra për këtë takim që keni organizuar, që është qershia bitort në këtë pritje të mrekullueshme që më ofruan vëllezërit dhe motrat tuaja dhe prindërit tuaj më të mëshuar. Dhe Basha, përshëndetje. Unë jam Klanta Elezi, jam studente në farmaci, aktualisht edhe gazetare në Belq TV. Jo rastësisht duhet të bëja një pyetje që ka të bëjë me këtë virus që po na izolon çdo vit më shumë. Të prekur me COVID-19 janë të detyruar të shkojnë në farmaci për të blerë barnat. Dhe i blen ato me paratë e tyre. Ju keni arduar një plan të posaçëm për rimbursimin e ilaçeve për të prekurit që e kanë kaluar COVID-19. A mund ta di se si do realizoni? Plani ynë, të cilin e bëm publik në shtator, kërkonte që qeveria, e cila atëherë kishte disa muaj për të përgjigjur këtij plani, të mundësonte që ata që kuronë në shtëpi të rimbursoheshin, pra të merrnin 100% mbrapsht paratë për të gjitha shpenzimet. Se me gjithë e fushës, ti e di që shpenzimet nuk janë thjesht pilulat, qofshë këto vitamina apo antibiotik, po shpesh herë shpenzimet më të mëdha janë bombola oksigenit, apo skaneri, apo analizat e shumëta që i bëhen pacientit për të provuar se në çfarë gjendje është në raport me përparimin e virusit, është pozitiv, negativ dhe se çfarë efekti po jep kurimi. Dua të citoj vetëm shembullin e fundit kur kemi folur për Koston, që është para dy ditësh në Tiranë. Një çift i moshuar, të cilin e kishte zënë Covidi dhe e kishin kaluar të dy në shtëpi në një gjendje le të themi mesatare, jo të rënduar. Pse e them këtë? Se do të thotë që nuk kishin bërë shpenzimet maksimale. Kishin harxuar 2 milionë gjysmë lekë. Tani çfarë bëri qeveria? 4 muaj, nga shtatori deri në 10-or, nuk lëvizi gishtin. Ndërkohë që javë për javë paguante paratë të taksave të prindërve tuaj dhe taksat tuaja klientëve të vet, inceneratorëve, PPP-ve, oligarkëve, monopoleve, por nuk jepte asnjë qindark për të rimbursuar mira pacient që kuroheshin në shtëpi dhe që sigurisht kushtonte ky shpenzim shumë më jashtëzakonisht të mëdha. Imagjino me një pacient apo me dy pacient, po kur i ketë 4 apo të 5 të smur. Sot që flasim, vazhdon tradita e ditës parë të pandemisë. Qeveria fshe shifrat. Dhe ju e dini, ju specialistë të fushës e dini si fshe. Ul testimet, fshe numrin të infektuarve, fshe numrin atyre që ndahen nga jeta për shkak të Covidit. Dhe qëllimi është që të tregojë një realitet të rrem. Realiteti është që mijëra familje vazhdojnë shpenzojnë miliona euro muaj për muaj për të kuruar në shtëpi. Ku i gjenë këto para? Shumica dërmuese futen në borxh. Pjesa tjetër shkrin kursimet e jetës ose i shtrin dorën të afërmve
ata që janë me fat, që i kanë fëmijët në migracion, emigrantëve që kanë mundësi të mbështesin, se dhe ata janë vështirësi. Çfarë do të bëjmë ne? Në këto momente që flasim, ne po finalizojmë një plan që po hartohet në bashkëpunim midis departamenteve tona dhe ekspertëve tanë të shëndetësisë dhe ekspertëve tanë të financave. Me këtë plan ne do të mundsojmë pas 25 prillit, bazuar në të dhënat e familjeve dhe në dhënat e farmacive dhe të spitaleve, duke bërë një përllogaritje, do të bëjmë të mundur rimbursimin në një masë shumë të madhe të shpenzimeve që familjet shqiptare kanë bërë për të kuluar në shtëpi. Sepse për ndryshe, 10 mijëra, 100 mijëra familje shqiptare që kanë shkrirë kursimet e jetës për të luftuar virusin, nuk do të angrenë dot kukën, nga kuptimi financiari fjales dhe kuptimi ekonomiki fjales. Që ta bëjmë këtë, natyrisht, do të thotë që ne do të ndalim pagesat abuzive, do të ndalim lekët e shqiptarëve që shkojnë drejt oligarkëve. Nuk do të lejojmë që zullumet e Edi Ramës që na kushtojnë 110 milion euro, vetëm një njeriu, Beketit, t'i paguajnë këto familje. Ato 110 milion euro janë parat e taksave shqiptarëve, ato mjaftojnë dhe teprojnë për të rimbursuar të gjitha familjet që kanë kaluar Covidin deri më sot. Dhe kështu do të shpenzohen. Do të shkojnë tek njerëzit nevojë për të rimbursuar shpenzimet e Covidit, për të dyfishuar ndihmën ekonomike, për të rritur pensionet, për të rritur pagat, për të dhënë subvencione fermerëve. Këtu do t'i çojmë ne lekët e shqiptarëve. Ndërsa faturat të tilla si të Beketit do t'i paguajmë duke ju sekuestruar pasuritë pushtetarëve të korruptuar dhe ortakëve të tyre në këto grabite që i kanë bërë Shqipërisë në 8 vite. Shëndetje zoti Basha. Atëherë, unë jam Bjorë Ruçi, jam student në Fakultetin e Drejtësisë të Tiranë. Doja të bëja një pyetje në lidhur po. Doja të bëja një pyetje në lidhje me auditorët, sepse siç e dim gjatë këtij viti online, peripecitë shumë që kanë kaluar studentët bashkë me problemet e tjera që sjellë mësimi online. Ndërkoj që ne shohim ditë për ditë që ambjetet e tjera si qanë lokalet, bizneset, apo edhe vetë shkollat në veçare dhe gjimnazet janë të hapura. Si do ndodhe, që do të ndodhe pas 25 prillit me universitetet? A do të hapen? Jo vetëm me auditorët. Po në çdo aspekt jetës, kjo qeveri ka dështuar në menaxhimin e pandemisë. Kjo nuk habit më askënd, se dështimi e pandemin është dështimi fundit. Ka 8 vjetë që dështon në çdo fushë. Si që the dhe vetë, klubet janë plot, kafet janë plot, urbanet janë plot, auditorët janë bosh. Gjëja parë që duhet ju them është shëndeti është mbi gjithçka. Ne nuk do bëjmë kompromis me shëndetin. Por ka përvoja të cilat do të mundsojnë që duke ruajtur masat anti-Covid, të rikthejmë mësimin fizikisht në auditor. Dhe ne do t'i marrim këto përvoja, që po i studiojmë nga vendet e perëndimit, dhe do të mundsojmë që auditorët të rivijnë në punë. Aq më shumë në kushtet kur qeveria dështoi të ndërtonte platformën digjitale dhe të bënte të mundur mësimin efektiv online, se ne e dimë që 90% e studentëve nuk kanë as tablet. Mësimin e bëjnë me celular. Që programet janë të lloj-llojshme, dhe që faktikisht ai vetëm mësim nuk është. Të rralla janë rastet kur pedagogu dhe studentët arrin të ndërlidhen në mënyrë të efektshme përmes celularit për të dhënë leksionin e radhës. Dhe kjo është një problem shumë i madh. Se këtë thot, jo më javë e muaj, po vitet humbura në shkollimin e rinis tonë. Pra ndaj grupi unë dhe të mundësoj që duke ruajtur plotësisht shëndetin e mësuzve, të pedagogve dhe të studentve, ne të fillojmë të ripërdorim hapësirat universitare me masa anti-Covid dhe të bëjmë të mundur digitalizimin sa më shpejt dhe tabletat në dispozicion studentve. Sepse edhe nëse kjo pandemi, si që shpresojmë dhe jam i bindur do të ndodhë me mirë menaxhimin që do të sjellim ne, shkon drejt kufizimit të kurjes dhe zhdukjes, prapse prap digitalizimi është sfidë e cila duhet përmbushur. Studentët shqiptar janë të fundit në Ballkan sa i përket digitalizimit. 2 javë më parë pata një konferencë me komisionerin për digitalizimin dhe 5 universitete europiane, aleancë e universiteteve europiane, të cilët na kanë premtuar se do na ndihmojnë në këtë fushë. Dhe konkretisht po ju them, prej 1 shtatorit, 5 gjuhë huaja do të jenë
disponibël për gjithë studentët shqiptarë, në fakt për gjithë shqiptarët nën moshën 35 vjeç, pa pagesë, online, anglishtja, frëngjishtja, gjermanishtja, italishtja dhe spanjishtja. Përmes platformës më të njohur ose të themi më të njohurat në botë, është një platformë amerikane që mund ta gjeni që sot po të klikoni tek shqipria.fiton.al. Pra, edhe në opozit, ne semi mjaftuar me hartimin e planit, po kemi gjetur dhe partnerët me cilët do t'i bëjmë këto plane realitet. Dhe në fushën e digitalizimit, partnerët tanë janë europian, janë amerikan, është vetë bashkimi europian, 5 kurse pa pagesë, sigurisht do të kontribuojë shteti, qeveria, për gjithë të rinj që të mësojnë gjuhën e huaj dhe 20 trajnime profesionale online. 20 trajnime profesionale online. Prandaj është urgjencë që çdo familje të ketë paktën një tablet apo një laptop, në mënyrë që studentët të rinj shqiptar të aksesojnë edhe këto kurse të gjuhës huaj, edhe këto 20 kurse trajnimi profesional. Kemi humbur 8 vite me Edi Rama. Tani duhet të vizim me shpejtësi që të kapim trenin e Europës dhe të jemi në një hap me vendet e rajonit. Duke marrë këto 20 trajnime, duke ju mundësuar ju të tjerëve që të keni sa më shumë praktik brenda orarit mësimor, që shumë e rëndësishme për të përftuar vetit e profesionit, nga farmacia, tek mjekësia, tek avokatët, tek inxhinierët, ne shumë shpejt do të jemi të gatshëm t'i ofrojmë tregut europian të punës, rinit kualifikuar, dhe të marrim investitorët e huaj që vendet e punës t'i hapin këtu. Dhe kështu do të luftojmë edhe plagën tjetër që është emigracioni. Kështu do të mundësojmë që në vend që ju merrni rrugën për në kurbet, me pasiguri totale për atë që do ju ndodhë nesër, të punësojni në vendin tuaj, madje në komunitetin tuaj, nga investitorë europian, të cilët do të gjenë Shqipëri përmes këtij programi rini shqiptare të kualifikuar që njeh gjuhën e huaj, që njeh profesionin përkatës dhe që pa diskutim ka edhe mbështetjen e qeverisë, se edhe qeveria duhet të bëjë punën e vet. Taksa do të ulet, do jetë taksa 9%, jo 15% saç është sot. Sepse do vi këtu ai me taksën 15% kur e ka taksën në Maqedoni 9% apo në Malzi 9%. Në qoftë se sjellin teknologji, nëse punësojnë mbi një numër të caktuar, do të kenë edhe stimuj të tjerë nga qeveria. Sepse qëllimi ynë parsor është punësimi i rinisë shqiptare. Dhe për këtë nuk do të kursejmë asgjë, as paratë e buxhetit, as mundin, energjin dhe kohën tonë, dhe të jeni të sigurt që do ta bëjmë të mundur. Sepse për çdo lek që do të hedhim ne, do të na përgjigjet Europa. Për çdo investim që do të bëjmë ne për rinin, do të na përgjigjet Europa, e cila sot që flasim ka ndarë miliarda euro për rinin e Ballkanit Perëndimor. Nga këto përfitojnë të rinjtë e Serbisë, të rinjtë e Malit të Zi, të rinjtë e Kosovës, të rinjtë e Maqedonisë. Të vetmit që nuk përfitojnë janë të rinjtë shqiptar. Me 25 prill kjo merr fund. Ne kemi tashmë lidhjet, kemi kontaktin, kemi planet dhe jemi gati për t'i vënë ato në zbatim. Ajo që na duhet është që me 25 prill t'i japim fund 8 viteve stagnacion, 8 viteve premtimet pambajtura, 8 viteve dështime, të bëhemi pjesë, të bëheni ju, në veçanti, rinia, pjesë e ndryshimit madh që ka ardhur në zemrat e shqiptarëve dhe që do bëhet realitet me votë me 25 prill. Dhe e mbyll me këtë, kudo ku kam shkuar, rinia ka qenë ballë të fushatës për ndryshim. Kjo është fushatë për ndryshim, nuk është thjesht fushatë elektorale, është fushatë për ndryshim dhe juve ju takon të jeni në ballë kësaj fushate. Neve në takon t'ju përgjigjemi duke i mbajtur të gjitha zotimet para jush. Përshëndetje, zoti Basha. Unë jam Julian Bali, student në Fakultetin e Ekonomisë Universitetit Tiranës. Kisha një pyetje me një nga shqetësimet më të mëdha që kanë hasur studentët, atë të ligjit të arsimit të lartë, ku me këtë ligj supozohet që të mbështeteshin gjithë studentët, por në fakt nuk është bërë asgjë, dhe pas protestës studentëve që u premtua që do ndryshoj, për asgjë nuk është ndryshuar. Dohet ju bëjë një pyetje, me ardhjën tuaj si kryeminist, a do ndryshoj ky ligj, dhe nëse do të ketë një fond për të rinjtë sapo diplomuar, pasi shumica e të rinjve që janë larguar, janë sapo diplomuar dhe jashtë nuk shkojnë për të punuar punë në profesionin e tyre, po përkundërsi një punë të rëndomt që thjeshta për të mbijetuar. Faleminderit. Po, përgjigja për të parën është po. Ky ligj do të anullohet dhe puna ka nisur për një ligj të ri. Ligji i ri do t'i japi universiteteve autonomi në vendimarrje. Ligji i ri do ta bëjë shumë të thjeshtë për pedagogët
që të angazhohen në kërkim shkencor dhe që të angazhojnë studentët po kështu në mënyrë aktive në atë që sapo e shpjegova më parë, është trajnimi dual, pra gjysma tjetër teori, gjysma tjetër praktik. Ligji i ri do të bëjë të mundur që studentët të zgjedhin universitetet sipas rankimit dhe sipas meritës dhe performancës të zgjedhin degën ku duan të studiojnë. Ligji i ri do të bëjë të mundur po kështu që asnjë i ri apo i re mos të mbetet pa studiuar për faktin e dhimbshëm se familja spaguan dot tarifat. Si do të arrijmë këtë? Sepse në buxhetin e ardhshëm të qeverisë tonë ne do të kemi mjaftueshëm para që për çdo fëmijë jo se jeni të rinj, por çdo 18 vjeçar, për çdo maturant që kërkon të shkojë të studiojë dhe që vjen nga një familje që nuk e përballon dot tarifën, sepse ka të ardhura nën minimumin jetik, të ardhura nën 640.000 lekë të vjetra në muaj, tarifa do të merret përsipër 100% nga shteti. Dhe e dini se sa prek kjo? Prek 90% studentëve shqiptarë. 90% e studentëve shqiptarë vinë nga familje me të ardhura më pak se 640.000 lekë në muaj. Jam i bindur që përqindja në Dumre është dhe më e lartë, se kjo është një zonë kryesisht agrare. Dhe si e tillë, të ardhurat janë edhe më të ulta se sa fjala bie në qytete, në Elbasan apo diku tjetër. Po kudo që ndodhen, të rinjtë do të përfitojnë nga ky program subvencionimi tarifave, si për bachelor, ashtu dhe për master. Pra, anullimi i ligjit të arsimit lartë, që është një nga themelet e shkatërimit të arsimit lartë në Shqipëri. Një ligj i ri, i cili do të ndihmojë edhe pedagogët dhe studentët me norma dhe parime bashkohore. Financimi 100% i tarifave për 90% studentëve që vinë nga familje me të ardhura 9-640.000 lekë të vjetra në muaj, janë disa nga vendimet e para që do merren dhe që do mundësojnë që universitetet shqiptare, duke adoptuar praktikat europiane, të kthehen në qendra trajnimi dinjitos për të bërë të rinjtë shqiptarë të gatshëm për tregun e punës. Ne do të sjellim investimet huaja në Shqipëri. Ne do t'ja mundësojmë ndërmarrjeve shqiptare, sipërmarrjes shqiptare, investimet që hapin vende pune. Por ne duhet po kështu të kujdesemi që këto vende pune të kenë kapacitetet, ofertën e krahut të punës kualifikuar, të njerëzit përgatitur për ta marrë atë vend pune. Unë e di ajo që më thoni, që ka mes jush me dy fakultete që rrinë pa punë, apo rrinë të derë në dyqani bosh, i kam takuar, në qytetet ndryshme të Shqipërisë, është kjo realiteti dhimshëm. Dhe pa diskutim ata do të përfitojnë nga masa tona ekonomike. Por po kështu, ju që jeni akoma student, maturantët që do shkojnë studiojnë, duhet të vetëdijsohen që dhe investitorët e huaj, një nga kushtet që t'i hapin investimet, t'i sjellin këtu dhe t'i hapin vendet e punës është që të gjenë një rini të kualifikuar. Pra ndaj do t'i japim kaq shumë vëmendje dhe mbështetje financiare kualifikimit të rinisë. Ndaj thirrja ime ndaj teje dhe ndaj çdo të riu, e në veçanti ndaj atyre që mendojnë orë çast largohen nga Shqipëria, është nuk jeni dorëzuar këto 8 vite, jeni mërzitur shumë, por nuk jeni dorëzuar, mos u dorëzoni këto 2 javë. Ndryshimi po vjen, me planin tonë do të sigurojmë arsimim cilësor, vende pune, pagat mira, me planin ton, ne do të bëjmë mundur që Shqipëria të shkojë drejt Europës, që standardet europiane të bëhen realitet në Shqipëri, dhe të ndalim emigracionin që të rinjtë të gëzojnë vende pune me pagat mira pran familjeve tyre dhe pran komunitetit, pran qyteteve dhe shtëpive tyre. Përshëndetje, jam Rëfia Haskja, jam maturante në gjimnazin Sami Frashëri. Shkolla jonë, po ashtu dhe shkollat e tjera, kanë hasur një problem në mospasjen e një punojësi social. Duke qenë dhe këtë periudhë që ka qenë dhe Covidi, streset dhe ankthit tek ne ka qenë i madh. Me ardhin tuaj në pushtet, a na siguroni që çdo shkollë, qoftë edhe në zonat më të thella, të ketë një punojës të tillë social, domethënë, një psikolog? Problemi më i madh me arsimin është që askush nuk është në vendin e duhur. Kudo ku shkoj në takime me nxënës, me student, me pedagog, më thonë të njëjtën gjë, që është bërë një kaos, një mishmash, sepse arsimi është parë si një tepsi
për të kënaqur orekset e pushtetarëve, ku në fakt është investimi më i rëndësishëm për të ardhmen e shoqërisë. Dy janë gjërat më të rëndësishme për shoqërinë: shëndeti dhe arsimi. Mënyra se si merren punë mësuesit është tërësisht e korruptuar, është nepotike, me diskriminim. Mësuesit e aftë, talentuar, vetëm sepse mund mos jenë dakord me qeverinë, degdisen dhe hiqen nga puna. Njerëz cilët janë të paaftë për dhënë një lëndë të caktuar, futen punë vetëm sepse u merret rishfeti apo për lidhjet nepotike që kanë. Dhe kjo është një ankesë që nuk e kanë vetëm njerëzit që janë në opozitë me këtë qeveri. E kanë dhe socialistët e ndershëm. Kjo ka shkatruar arsimin dhe faturën e paguajnë fëmijët e shqiptarëve. Dhe kur e paguajnë fëmijët, sigurisht e paguajnë dhe prindrit, e paguajnë familjet shqiptare. Prandaj baza e reformës në arsim do të jetë në radhë parë që mësuesi shqiptar, pedagogu shqiptar të ngrihet në piedestalin që meriton të jetë aty ku e donte Sami Frashëri dhe rilindasit e tjerë të vërtet, të cilët e dinin fare mirë, siç e di unë, siç e dini dhe ju, siç e dinë prindrit tuaj, që pa arsim cilësor vendi s'bën dot përpara. Pa arsim cilësor para universitar, çfarë do reforme të bëjmë në universitete, qoftë shkoni pa përgatitur, maturanti e ka shumë të vështirë, pastaj ta absorboj dijet dhe të përgatitet për vendet e punës nesër. E pra, reforma në arsimin para universitar përbëhet nga dy pjesë kryesore. E para të japim mësuesit dhe stafit tjetër shkollor, përfshirë punonjësit social, psikologët, vendin që meritojnë me pagat. Ne kemi dyfishuar pagat kur ishim qeverisje. Këta i kanë rritur 5.000 lek në 7 vjetë e gjysëm, tani që erdi fushata, një janar u kujtuan dhe thanë do të i rrisim një 10 apo 15%. Që është asgjë, sepse kur ne dyfishuam pagat, shqiptarët kishin mësuesit më të paguar në Ballkan. Sot jemi poshtë çdo vendi. Prandaj kemi zotimin ton për rritjen e pagave të mësuesve, e para, dhe zotimi i dytë është që t'i kthejmë shkollat në tempuj të arsimimit dhe të edukimit. Duke sikur janë sinonime sikur është e njëjta gjë, nuk është e njëjta gjë. Ne duke filluar me zonat rurale, do ta shtrim orarin mësimor deri në orën 4. Do të bëjmë të mundur që nxënësit në orët shtesë, 1 deri në 3, të kenë mundësinë të bëjnë detyrat, të mësojnë një gjuhë të huaj shtesë, të mësojnë kompjuterin, të mësojnë një instrument muzikor apo letërsi apo edukim fizik, sport, sepse njëri i shëndetshëm duhet të ketë të treja, duhet të ketë edhe dijen, edhe edukimin kulturor, edhe fizikun. Do të ofrojmë gjatë kësaj periudhe me pagesë nga shteti një vakt shtesë në shkollat shqiptare. Do ta nisim më një herë, sigurisht jo në gjithë Shqipërinë, do ta nisim me zonat rurale dhe do ta shtrim brenda 2 vjeçarit të parë në të gjithë Shqipërinë. Dhe kjo e bën dhe më të rëndësishme rritjen e numrit të arsimtarëve, rritjen e numrit të punonjësve social, duke përfshirë këtu edhe njerëzit e artit dhe të kulturës, edhe sportistët, të cilët janë gjendë edhe sigurisht mësues të gjuhëve të huaja, specialistë të fushës teknologjisë informacionit. Që do të thotë që ne do të investojmë, kur themi investojmë, do të thotë do derdhim para nga buxheti i shtetit që shkollat shqiptare të jenë tempuj të dijes dhe të garantojnë mirëqenien e fëmijëve të shqiptarëve. Do të jetë ndoshta një nga investimet më të mëdha të buxheteve të qeverisë time pas 25 prillit. Por benefitet, përfitimet do t'i ndjejë çdo shqiptar. Do t'i ndjenë rreth parë fëmijët e shqiptarëve, do t'i ndjeni ju, që nga arsimi parashkollor, që nga çertet dhe kopshtet, 9-vjeçarja, arsimi mesëm dhe pa diskutim dhe studentët, po do t'i ndjenë dhe prindrit tuaj. Prandaj jemi të vendosur ta bëjmë këtë reformë të plot dhe ta shtrim në gjithë vendin. Për çështjen e praktikave, pasi mbaron shkollën, sigurisht ose kur i afrosh mbarimin e shkollës, fillon një farë ankthi. Çfarë do bëj tani? Dhe kjo është normale edhe për vende me ekonomi të zhvilluar. Mbaj mend nga kohë kur kam qenë student, jo vetëm unë, që në fund fundit isha në një vend huaj, po edhe ata që ishin në shtëpinë e tyre, fillon përjeton një ankth. Çfarë do ndodhi? Se, okay, je student, ke atë rutinën e përditshme, çfarë do ndodhi? Si do të shkojë jeta ime pas kësaj?
Dhe një nga gjërat kryesore që ne do të bëjmë është që mos lëm boshllëk nga momenti i mbarimit të studimeve në momentin e gjetjes punës. Por të sigurojmë një periudhë stazhi të paguar nga shteti me një pagesë simbolike, por jo të vogël për një shtet si Shqipëria. 300.000 lekë vjetra në muaj, një stazh një vjeçar në sektorin privat apo në sektorin publik apo në profesionin e lirë në mënyrë që ju të filloni të ambientoheni me atë specialitet, me atë profesion që keni marrë apo për cilin jeni trajnuar. Të filloni të mësoni në praktik, të kryoni lidhjet me tregun, të njihni nga afër se si funksionojnë gjërat dhe në këtë mënyrë të keni garancitë maksimale që pas përfundimit stazhit të keni një vend pune. Pse them garancitë maksimale? Sepse të gjitha studimet tregojnë që ata të sapo diplomuar që bëjnë një stazh pune pas universitetit, 7 deri në 9 në çdo 10 prej tyre sigurojnë një vend pune. Dhe kthehemi tek ajo që u thash në fillim. Punësimi i rinis është objektivi më madhor i planit ton ekonomik. Përshëndetje, unë jam Franko Dragoti, nxënës i vitit të tretë në gjimnazin Sami Frashëri, në Mbil. Dhe për sa i përket laboratorëve shkencor në shkolla, vjetre mungesa e tyre dhe përgatita profesionale nxënësve të cilat do të shkojnë në universitete është shumë e vështirë, pothuajse e pamundur. Dhe për këtë arsye doja t'ju pyesja në qoftë se ju keni një plan për pajisjen e shkollave me pajisje laboratorike, qofshin ato nënveçare, gjimnaze, urale ose urbane njësoj është. Faleminderit. Themi tek te çështja që ngriti. Të lutem edhe një herë. Refia, po. Investimi në shkollimin para universitar është para kusht që të kemi sukses në universitetet. Në qoftë se nuk i trajnon siç duhet fëmijët në arsimin nënveçar, maturantët apo gjimnazistët, atëherë mos prit çfarë do universitetet i çosh, ata do të vinë me deficienca. Pra, kur flas për një reformë të sistemit para universitar, për atë orarin deri në orën 4, dhe kur flas për sjelljen e profesionistëve shtesë, arsimtarëve shtesë në fushat e shkencës, gjuhëve të huaja, teknologjisë informacionit, të edukimit fizik, të artit kulturës, pa diskutim që kjo është diçka që vjen pasi të kemi investuar në pjesën 9 deri në 1, më falni 8 deri në 1, që është pjesa kryesore, e cila nuk mund ndodh më thjesht me një dras të zezë me shkumës. Digitalizimi, laboratorët dhe përgatitja e arsimtarëve shqiptarë për të bërë të mundur që në gjimnaz, por edhe në shkollën nëndjeçare, fëmijët shqiptarë të kenë kushtet për fshirë laboratorët dhe cilësin, që ka të bëjë me cilësin e mësimdhënjes, ka të bëjë me përgatitjen e arsimtarëve, njësoj si bashkëmoshatarët e tyre në vendet tjera të rajonit, pra një cilësi europiane të mësimdhënjes dhe investime në infrastrukturën shkollore. Ju falenderoj nga zemra, jam shumë i lumtur që jam sot në Belsh dhe në Dumre, entuziazmi i rinisë është parathënje e fitores, që është fitoria jo vetëm e Partisë Demokratike dhe koalicionit ton, po është fitoria e çdo shqiptari që e do familjen e vet, i do fëmijët e vet dhe do një të ardhme europiane. Dhe e di që ju jeni një forcë e pandanshme familjet tuaja. Vullneti juaj jo vetëm e forcon vullnetin e prindërve tuaj, po dhe ndonjë që është i lëkundur apo i pavendosur, apo që është i pafuqishëm, i jep fuqi. Kështu që i jepini fuqi bashkëposhatarëve dhe në veçanti prindërve tuaj, bëjmë gjithë bashkë që 25 prilli të jetë një ditë ndryshimi, një ndryshimi vërtet që ta shijojë rinia shqiptare dhe ta shijojnë të gjithë shqiptarët kudo ku janë. Duke votuar numrin 9, duke votuar Partinë Demokratike, Shqipëria fiton, ju fitoni, familjet tuaja fitojnë. Faleminderit shumë për këtë bashkëbisedim.